Analisti politik Shkëlqen Maliqi tha se Shëbat nuk do të harrojnë arrogancën e kryeministrit Kosovës Albin Kurti gjatë dy viteve të fundit dhe shtoi se ai duhet ta kuptojë se problemi i Kosovës nuk mund të zgjidhet pa fuqitë e mëdha. Nuk e di se çfarë mund të presë ky grup i drejtuar nga Kurti, sepse ka kohë që është bojkotuar relativisht nga zyrtarët amerikan. Kjo mund të jetë mundësia e fundit që u është dhënë për të marrë pjesë në kuvendin e Partisë Demokratike. Ndoshta ai atje duhet të takoj Kamala Harrisin dhe përfaqësuesit e administratës së ardhshme amerikane, teksa ka qenë i bojkotuar nga ata në vitet e fundit, pasi për shembull u shtreguar arrogant ndaj ambasadorit amerikan në Prishtinë, si dhe ndaj diplomatëve që morën pjesë në dialogun me Beogradin. Deklaroi Maliqi dhe shtoi se ndoshta administrata e re në SBA do të jetë disi e hapur, sepse ende është e interesuar për Kosovën. Është diçka që unë e shoh si pozitive, por nuk mendoj se do t'i harrojnë këto dy vite kur Kurti luajti rolin e të paturshmit dhe të një njeriu arrogant që i vendos kushte deri dhe administratës amerikane dhe Bashkimit Evropian, theksoi analisti politik. Sipas mendimit të tij, Beogradi dhe Prishtina në dy vitet e fundit në një farë mënyre e kanë bojkotuar dhe vështirësuar vetë dialogun, gjë që siç tha ai është bërë dhe nga Vučić edhe nga Kurti me qëllim për të fituar kohë dhe për të mos ndërmarr disa masa jo popullore. Për Maliqin, problemi Kosovës nuk është vetëm problemi Serbisë dhe as vetëm problemi Prishtinës, por është dhe problem rajonal. Ai beson se viktimat më të mëdha në këtë proces ishin serbët e Kosovës në veri, dhe se braktisja e institucioneve atje krijoi vakum që e lejoi Kurtin të sillet i pakoordinuar. Tani do të shihet nëse Albin Kurti do ta kuptojë se Amerika nuk do të ndryshojë qëndrimin e saj, por se problemi i Kosovës nuk mund të zgjidhet pa fuqitë e mëdha. Ne nuk mund të llogarisim të bëhemi anëtar as në Këshillin e Evropës, pasi prej një viti jemi nën sanksione, sepse nuk i përmbushim detyrimet. Kujtoi Maliqi dhe shtoi se në vjesht dhe në pranverë do të shihet nëse do të ketë ndryshime në strategji, por është i sigurt se si Brukseli dhe Washingtoni do të insistojnë në zbatimin e asaj që është rënë dakord dhe shkruar. Maliqi po ashtu theksoi se Kurti më herët ka tentuar të fitojë në Kosovë pa mbështetjen e SBA-s, por tani edhe ai dhe Vjosa Osmani të paktën në deklaratat e tyre thonë se i kanë marrëdhëniet më të mira me SBA-n, edhe pse ndonjëherë nuk e kuptojmë njëri tjetrin.